Mirë, të nderuar shikues, ritentojmë vendosjen e komunikimit me Bledian Kokën. Bledian Koka, të kam, më dëgjoni? Po, besoj se jemi okay tani. Më në fund, pra me sa duket u rikuperua. Atëherë, folëm për Ramën dhe gjithë problematikën që ka sjell qeverisja e tij gjatë këtyre 2 mandateve, edhe pse ai pretendon për një mandat të tretë. Nga ana tjetër, Koka, kemi një opozitë jashtëparlamentare ku duket se qytetarët shqiptarë ende kanë rezerva sa i përket besueshmërisë për t'i risjellë ata në qeverisje. Unë nuk e kuptoj se ku qëndron le të themi rezervat. Rezervat mund të jenë vetëm ndaj qeverisë, sepse në fundit opozita në këto 8 vite nuk ka patur asnjë grim pushteti, po doni i ka hequr dorë nga të gjitha pushtetet për të thënë që ne jemi njësë qytetarët, për të thënë që me një qeveri të tillë nuk mund të bashkëpunohet, pra nuk mund të ketë as raporte. Pra kur vetë opozita, e cila ka mekanizmat e saj për të bërë një lloj kontrolli, e kupton që është e pamundur për një qeverisje e cila është realisht sillet si autokrate, ku për vendimarrje shumë të rëndësishme që kërkohet edhe bashkëpunimi, ku kushtetuta parashikon edhe votën e opozitës, pra praninë e minorancës, një qeveri e tillë që nuk dëgjon, është e pamundur që të bashkëpunosh me të. Pra është e vështirë që ti thuash opozitës sot që pse ti e lë qeverinë që të qeverisi keq. Një opozitë në dorë fund fare fjalën ka. Ne nuk jemi më në kushtet që këtu duhet të kryen patjetër revolucione, duhet patjetër të krisi pushka edhe të ndrisi ylli që të ndryshohet qeveri. Ne jemi, besoj aq demokrat, jemi aq aspirant për të qenë qytetar europian, saqë zgjërat dhe çështjet me një qeveri e cila nuk bën dhe nuk ka bërë kurrë, ti zgjidhim atë që është mekanizmi i vetëm në demokraci dhe që është vota. Dhe për këtë qytetarët shqiptarë duhet kuptojnë që fajin që Edi Rama ata i ka mashtruar edhe pse nuk i ka premtuar gjë, por edhe duke mos i premtuar i ka mashtruar për ditë. I ka mashtruar për shëndetësinë falas. Dhe fakti po e tregon që jemi një nga vendet me treguesit më problematik fatkeqësisht edhe me kosto njerëzore sa i takon menaxhimit të Covidit. Kemi paktën prej 2 muajsh, kemi prej 2 muajsh që ne humbasim çdo ditë 7 qytetarë shqiptar për shkak se 2 spitalet të cilët po punojnë jashtë kapacitetit dhe më lejoni që t'i falenderoj edhe mjekët dhe specialistët dhe infermierët që realisht po japin maksimumin e tyre për të përballuar një situatë e cila me potencialet aktuale është e pamenaxhueshme. Po pse jemi në këtë situatë? Sepse kjo qeveri vendosi që ndërkohë që të premtojë shëndetësi falas, vendosi që 110 milionë euro, të cilat nëse sot do të ishin në shërbim të shëndetësisë, do të shpëtonin jetë njerëzore në mënyrë të drejtë për drejtë, dhe nuk ja dha qytetarëve shqiptar, po ja dha vetëm një qytetar shqiptar që quhet Vin Manushi. Imagjino se çfarë ndodh me incineratorët. Imagjino se çfarë ndodh me të gjitha tenderat korruptiv. Jo më larg se para pak ditësh mësuam që për shkak të një miqësie okulte tjetër, që numri 2 i Partisë Socialiste, Tauland Balla, ka me një biznesmen të dënuar për drogë siç është Edmond Bego, pra kompanisë që u dha le të themi plotësim punimeve në rrugën Tiranë-Elbasan, për shkak të prishjes së njëanshme të kontratës me kompaninë greke Aktor, qytetarë shqiptarë që paguan 120 milionë euro për Francesco Becketin, sot duhet paguajnë edhe 44 milionë euro të tjera shtesë për rrugën e Elbasanit për shkak se qeveria vendosi që të dorovisi miqtë e Tauland Ballës me 10 milionë euro. Pra 10 milionë euro dhe 44 bën 54 milionë euro që ne i kemi dorovitur vetëm për Tauland Ballën. Imagjino se i ka kushtuar kjo qeveri me Edi Ramën, imagjino se i kushton Ilir Beqa qytetarëve shqiptar, imagjino se i kushton Arben Ahmeta qytetarëve shqiptar për të kuptuar se kush është realisht problemi. Opozita apo këta individ që vetë hiqen dhe janë vetë shpallur prej 8 vitesh pashallarët e qytetarëve shqiptar. Pra unë nuk mendoj që një qytetar i arsyeshëm që jeton në këtë vend prej 8 vitesh dhe që nuk orën që të ikë një orë më parë nga një vend që nuk ia afron më asgjë, të fajsoj për këto gjëra opozitën. Kjo gjë duhet të jetë e qartë dhe duhet kuptohet qartë. Pastaj për tjerët, hajde diskutojmë se çfarë duhet bëjmë më shumë opozita, për cilën unë pajtohem dhe unë kërkoj çdo ditë po sa ju që ata të bëjnë edhe më shumë. Po, dakord. Ne tashmë edhe nga vetë profesuesit e opozitës shpeshherë dëgjojmë se duhet një program i mirëfillt për t'i asistuar më pas rikuperimit të gjitha këtyre problematikave. Dhe pikpyetja më e madhe është vërtet këtu, Koka. A do të mundet opozita aktuale, nëse nesër do t'i jepet mundësia të qeverisë, të minimizojë gjithë hendekun, gjithë bëshllëkun dhe gjitha dëmet marramëndse që ka shkaktuar qeveria Rama në të mirë dhe në shërbim të komunitetit qytetarëve? Sigur, unë mendoj që
Kjo është një gjë që opozita ka sine qua non. Pra, përveç asaj që unë mendoj absolutisht që në 25 prill, ditën kur qytetarët shqiptar janë thirrur në votë, ajo ditë duhet të jetë një ditë minimalisht një referendum i cili nuk lejohet si koncept në Shqipëri. Në Shqipëri nuk lejohen referendumet, përveç në raste shumë veçanta kur atëherë u intereson politikanëve, por ajo ditë duhet dhe mund të shfrytëzohet si një referendum i mirëfillt për largimin e kësaj qeverie një orë më parë. Kjo është e para, po shumë e rëndësishme. Nga ana tjetër, unë nuk mendoj qytetarët shqiptarë dhe kjo duhet heqim dorë që qytetarët shqiptarë të le të themi të votojnë thjesht për të hequr njërin dhe për të vënë tjetrin. Jo. Sot ka ardhur koha që opozitës t'i bëhet presion i shëndosh, që realisht nga ky moment e deri në 25 prill ti tregoj qytetarëve shqiptarë se si duhet dhe si do ta arrijë më këmbë vendin nga një situatë shkatrimtare që ka ardhur nga mungesa e menaxhimit të situatës, qoftë pas tërmetit shkatrimtar të 26 nëntorit, qoftë edhe pas situatës shkatrimtare të Covidit. Çfarë pengon sot qeverinë shqiptare, pyes unë, për të ndërtuar shtëpitë dhe banesat e qytetarëve në Durrës, në Manës, në Ishëm, në Thuman, në Bupq, në Laç e kështu me radhë. Sot ka një vit, praktikisht pas 2 muajsh, do bëhet një vit nga dita kur shtëpia që shumë mirë qytetarë shqiptar kanë ngelur pa shtëpi dhe ka një vit që ata marrin vetëm premtime, ka një vit që u tregojnë vetëm projekte 3D dhe ka një vit që ata jetojnë në çadra. Si do t'ja shpjegoj, si do t'ja justifikoj kryeministri Rama premtimin që bëri në mars nxënësve shqiptar sidomos nxënësve të prekur nga zonat e tërmetit, kur u tha që në shtator ju do t'i keni shkollat e dëmtuara nga tërmeti gati. Dje ka shkuar dhe ka parë fillimin e punimeve në Durrës edhe në shumë zona të tjera. Pra, thjesht mund ta kuptojmë që kjo që më keq se kaq, unë realisht nuk di që një qeveri mund të bëjë. Pra, një qeveri e cila e ka vendosur dhe e ka orientuar sistemin e ndërtimit shtëpive, jo si nevojë për qytetarët që ti sistemoj sa më parë ato, po si një nevojë personale për t'i bërë presion qytetarëve shqiptarë dhe sidomos zonave të prekura nga tërmeti, se për këtë arsye ka shkuar dhe Edi Rama në Durrës, për t'i treguar që po vi unë shpëtimtari i kombit, do t'i ndërtoj shtëpijet dhe në kombit sigurisht që ju do m'jepni votën. Pra, thjesht mund ta kuptosh se sa perverse është një kryeministër. Dakor, edhe pse është kthyer në retorikë, është shumë e rëndësishme për të kuptuar sa pervers do të jetë një njeri që edhe hallin më të madh që kanë patur qytetarë shqiptar që erdhi nga Zoti dhe jo nga robi, ta përdori për qëllimet e veta personale. Mjafton kaq për mos të përmendur gjithë të mund të jetë edhe qëllim për fushatë elektorale koka? Jo, mund të jetë, nuk mund të jetë. Sigurisht që është. Është kthyer në retorikë, pyetje retorike tashmë ajo që ju përmendët pak më herët, pse çfarë i pengon? Pra, qytetarët shqiptar, të cilët kanë paguar taksa dhe kjo qeveri ka detyrimin moral që një orë më parë të ndërtoj shtëpitë. Po bëj një krahasim që unë nuk kam qejf ta bëj, por ndonjëherë halli, si më thon, të detyron ta bësh. Pas tërmetit shkatrimtar të viteve 70 që ka rënë në qytetin e Shkodrës dhe ka prekur dhe zonat e tjera, qeveria diktatoriale, qeveria më katile që ka patur ky vend, që është qeveria komuniste e Enver Hoxhës, e di çfarë ka bërë, nuk ka shkuar as mbas një muaj, as mbas një viti, as mbas 2 vjetësh për të ndërtuar shtëpitë e dëmtuar dhe besoni kishte shumë atëherë në Shkodër dhe në zonat e tjera. Ka shkuar të nesërmen, janë nisur të nesërmen e tërmetit, grupe vullnetarësh dhe ndërtuesish, ato ndërtuesi ishin dhe me ato masë që kishin janë nisur të nesërmen e tërmetit dhe kanë shkuar dhe kanë nisur punën për ndërtuar shtëpiat në zonat e prekur nga tërmeti. Pra, edhe Enver Hoxha, njeriu që e shkretoi këtë vend, e la këtë vend në varfëri të skajshme, të paktën edhe ajo qeveri e kishte më të madhe ndjeshmëri se sa kjo qeveri e cila ka një vit që premton, që mbledh ndihma, mbledh para, megjithëse mendoj që parat janë aty për gjithë ata banesat të dëmtuara dhe sot nuk kemi investuar asgjë, kemi investuar vetëm 3D dhe premtime të cilat ndoshta do të vihen në zbatim, vetëm nëse Edi Rama e kupton që ajo gjë ose ato shtëpia po t'i ndërtoj do t'i përkthejnë vota. Dhe këtu do jemi, nëse rezulton që ato investime nuk do t'i përkthejnë vota, mbajeni mend që shtëpia dhe shkollat që janë premtuar as në Durrës, as në Thuman, as Fushkruaj dhe as Laç nuk ka për t'i bërë. Po, qartë, Koka, do doja të risillim në vëmendje pak një analizë të asaj çfarë ndodhi me reformën zgjedhore. Një marrëveshje e datës 5 qershor, më pas ndryshimet një anshme kushtetuese, do të risillte edhe një herë rishikimin e marrëveshjes së 5 qershorit e përshëndetur nga ndërkombëtarët e tjerë. Pra, një rokadë e madhe themi e debatit politik në këtë aspekt, por i cili nuk ndali me aq. Do duhet tashmë të reflektohet në kodin zgjedhor. A ka mjaftueshëm kohë për të implementuar gjitha këto ndryshime? Në mënyrë të drejtë flasim. Unë mendoj realisht që qëllimi vetëm i kryeministrit Edi Rama pasi bëri ndryshimet kushtetuese në mënyrë
totalisht të njëanshme, pra duke përdorur një opozitë surrogate me ca deputet surrogat që janë i tillë nga i pari tek i fundit, ata të opozitës re, siç quhet, ndryshe dhe nuk bëjnë përjashtim as ata që janë nga ana tjetër, pra kjo është pak po e diskutueshme. Kryeministri Rama edhe marrëveshjen 5 qershorit realisht po e dështon. Po e dështon dhe po dështon një nga pikat që është shumë e rëndësishme, sidomos në proces dhe që ka të bëjë me identifikimin biometrik. Ajo është një pikë kruciale, mendoj unë, që kryeministri Rama nuk është interesuar ta bëjë dhe unë kam shumë frikë që ai do ta dështojë dhe kjo po shkon drejt dështimit sepse ka edhe kjo pjesë ka afatet e veta për sigurimin e kompanisë, për sigurimin e teknologjisë, për testimin e tjerë, pra që deri 25 prill kur është caktuar data zgjedhjeve më vështirë se do bëhet. Dhe unë mendoj që ajo ishte një nga pikat më të rëndësishme të marrëveshjes së 5 qershorit që unë shkrua mes palëve në tokën e ambasadës amerikane. Kjo është pjesa e parë që mua po doni në analizën time më shqetëson dhe që e shoh që të dështoj. Nga ana tjetër, sa i takon reformës zgjedhore ka ngelur disa gjëra, mendoj që janë po aq të rëndësishme për funksionimin e demokracisë për të diskutuar. E para punës se çfarë do bëhet me çështjen e listave. Do jenë lista të hapura. Se pari nuk ka demokraci në për partitë politike, më pas tek pjesa tjetër. Atëherë, demokracinë në partitë politike nuk sanksionohet me ligj. Nuk ka ligj që ka sanksionon demokracinë. Demokracinë e sanksionon vullneti i njerëzve, vullneti i qytetarëve. Qofse që antarët e Partisë Socialiste janë pajtuar që në partinë e tyre zgjedhjet për kryetar mos ketë më, po kryetarit të vetë shpallet dhe të vetë zgjidhet si i tillë vetëm se kështu i pëlqen Edi Ramës, kjo është e gabuar. Fakti që Partia Socialiste thonë sa shpejt që Partia Socialiste që i deklaroi, i dërgoi dhe i emroi drejtuesit politik në zgjedhjet e tjera, kjo tregon që kjo është një parti që funksionon vetëm sipas shëmbulltyrës së unit dhe kjo nuk ka më në diskutim se është një debat i konsumuar dhe i tejkaluar. Kjo është zgjedhja e Partisë Socialiste dhe e mbështetësve të saj. Partia Demokratike është duke bërë një gjë tjetër që shumë e kritikojnë, por në fund fare asnjë nuk e shikon si ajo që në të vërtetë për mendimin tim është. Pra, tentativa për të dhënë një frymë demokratike antarësisë që militon në Partinë Demokratike, që është procesi i përzgjedhjes së kandidatëve. U është dhënë mundësia të propozojnë kandidat, i kanë quar propozimet, po shqyrtohen, pra nuk po bën më Lulzim Basha gafën totale që bëri në 2017, që thjesht një ditë të bukur u ngrit përzuri ca njerëz dhe solli ca të tjerë dhe rezultati në tërësi, përfshirë edhe për gabimet që u bën me listën, u përkthyen në ulje të entuziazmit elektoral të Partisë Demokratike, por ajo tregoi që humbja nuk ishte krejt e Partisë Demokratike, sa edhe angazhimeve të bandave kriminale. Kjo është një gjë që drejtësia nuk po e heton dhe duhet ta hetojë. Gjithsesi, sa i takon çështjes së reformës zgjedhore, mendoj që reforma zgjedhore ka shumë pak për diskutuar. E para punë zoti Rama e ka vrarë dhe po tenton, po me sa duket të vrasë atë që është një mekanizëm që automatikisht me 100% atë e nxjerr në opozitë dhe që është koalicionet parazgjedhore. Pra, një koalicion i madh, sistemi me cilin se ai mund ta rrotullojë nga mëngjes deri në darkë gjuan, por sistemi që e solli në pushtet në 2013, pra ato 1 milion shuplagat e famshme që i krijoi përmes koalicionit parazgjedhor me Lëvizjen Socialiste për Integrim, ai shikon që në rast të një koalicioni të tillë, jo 1 milion, por do ishin 1 milion e kusur shuplaka në turirin e tij politik. Prandaj ai po mundohet me çdo kush që të paktën këtë vaterlo politike ta shmangi duke shmangur koalicionet. Por edhe nga ana tjetër, një gjë që duhet zgjidh dhe një gjë që duhet sqaruar është dhe çështja e listave të kandidatëve, pra listat të hapura, gjysmë të hapura, po listat mbyllura siç kemi pagur. Listat e gjysmë të hapura nuk është gjë tjetër veç se një gënjeshtër e madhe e kryeministrit Edi Rama, i cili thotë që unë po angazhohem për listat të hapura dhe nga ana tjetër dhe po ju jap në dorë qytetarëve shqiptar. Gjysmë të hapurat nuk kanë lidhje fare. Gjysmë të hapurat zoti Rama, po doni zoti Basha dhe zonja Kryemadhe dhe të gjithë kryetarët e partive që do ngarojnë me listat e tyre në këto zgjedhje, u jep mundësinë që praktikisht marrim rastin e Tiranës, nëse një forcë politike do të nxjerrë maksimumi 15 kandidatë, i bie që praktikisht 7-8 prej tyre të përcaktohen nga ana e kryetarit dhe partisë. Maksimumi që ngelet të qytetarëve shqiptar mësojnë për të shprehur demokracinë e tyre, për të shprehur vullnetin e tyre për të zgjidhur me lista të hapura, fjala vjen si Kosovë, ngelet për një 3-4 maksimumi 5 kandidatë. Pra, ku ishim asgjëkunde dhe çfarë bëm asgjë. Kjo gënjeshtër nga kryeministri Edi Rama nuk duhet kafshohet. Gjithsesi qytetarët e kuptojnë, e vetme gjë që zoti Rama e përdori në thonjza mekanizmin dhe për të marrë një lloj konsensusi për çështjen e listave të hapura, ishte thjesht qëllimi për të hequr koalicionet. Ndërkohë listat e hapura dhe gjysmë të hapura
janë praktikisht siç kanë qenë listat, siç kanë qenë më parë, njësoj do ngele sepse të heqin ndonjëherë dorë nga diktati vet për të patur në kontroll listat, për të patur në kontroll le të themi zgjedhjet, për të patur në kontroll qeverinë, për të patur në kontroll gjithçka sepse është njeri i unit. Dhe kjo është pak po e sigurt. Në fakt, Koka edhe mbrëmjen e kaluar patëm mundësi ta sqaronim disi edhe me zotin Blykbashi këtë moment. Në fakt, hapja e listave, qoftë në masën 70% apo 100% do të rikërkonte edhe një ridimensionim të një pike të marrëveshjes së 5 qershorit për çështjen e fushatës, sepse çdo kandidat në hapjen e listave 100% do kërkoj të shpalos posterin e tij, të kërkoj hapësirën e tij televizive e gjithçka tjetër, pra do duhet formatim i marrëveshjes 5 qershorit. Por Koka, pikpyetja e madhe është në këtë situatë, në të ndryshimeve të një anshme kushtetuese, si do të procedojë opozita e bashkuar kur pjesë e saj ka aleatët në zgjedhjet e ardhshme? Si do të mund të ndaj koalicionet? Koalicion brenda koalicioneve, si e shikoni ju këtë? Unë mendoj që janë dy alternativa. Dhe që të dyja po diskutojnë, megjithëse kjo është kuadri i informacionit gazetares, sigurisht. Janë dy mundësi. Pra mundësia e parë është që Partia Demokratike dhe disa aleatë të saj ose disa aleatë opozitarë të garojnë me një listë, dhe Lëvizja Socialiste për Integrim të garojë me një listë tjetër. Pra të kemi praktikisht 3 mini koalicione, sepse edhe zoti Rama e sigurt që mund të ketë edhe ai koalicione vet me partitë surrogato që i ka hedhur tashmë në treg dhe pritet të riaktivizojë sapo të nisi edhe diskutimi apo fushata zgjedhore. Kjo është çështje tjetër. Është dhe mekanizmi tjetër, pra që të gjithë, le të themi kështu, të gjithë forcat politike opozitare të futen në një listë vetmen me listën e Partisë Demokratike, po që kështu dhe aty të ketë një marrëveshje për ndarjen e mandateve, sa do ketë PD, sa do ketë LSI, sa do ketë PD-ju e kështu më radhë, po që kjo mendoj që është çik më komplekse dhe mund le të themi mund të zgjojë në një farë mënyre edhe orekse të cilat mund ta prishin terezin, le ta quajmë kështu, të një koalicioni opozitar. Logjika dhe me çfarë shoh shkojmë drejt pazareve të ardhshme për të bërë kingmaker për qeverinë. Përveç kingmakerit, minimalisht do jetë oreksi se pra një forcë politike që s'ka pas kurrë deputet, minimalisht do montoj një deputet, ndërkohë që ai që ka pasur një do kërkoj 5. Pra me që jemi pra është kjo çështje. Ndërkohë nga ana tjetër, ndarja, po them unë, ndarja me dy koalicione ndoshta i motivon akoma dhe më shumë forcat opozitare që të mbledhin sa më shumë vota, po doni edhe nga elektorati gri, por edhe nga ana tjetër të shmangin ato që do ishin tensione krejt panevojshme në prag të një referendumit madh që do të jetë 25 prillit për largimin e kësaj qeverie. Pra, kjo është në analizat dhe janë llogaritë personale të forcave politike. Unë mendoj që këto kanë rëndësi për diskursin politik, për narrativën politike, pra si do funksionojë qysh tek, sepse në fund në politik po konsumojnë, por ajo çka është më rëndësishme mendoj unë, ajo çka është sine qua non për opozitën aktuale është shpërfaqja sa më parë e alternativës qeverisëse, ku në bazë besoj unë dhe kështu duhet jetë se si do rimëkëmbet, pra ekonomia e shkatruar këtij vendi është ajo që më pyeten në nisjet të intervistës tonë. Kjo mendoj që është po aq e rëndësishme sa që janë të rëndësishme edhe për zgjedhjet e kandidatëve, sa që është e rëndësishme edhe mënyra si do bëhet fushat, sa që është e rëndësishme edhe fakti që mos të sharrosen me njëri tjetrin për atë çka nuk duhet të sharrosen, po për atë çfarë duhet luftojnë së bashku, dhe që është largimi i kësaj qeverie, duke ofruar alternativë gjithmonë, jo thjesht për të larguar lenën dhe për të bu prenën. Koka, në kuadër të fushatës zgjedhore kemi vendosur që në këtë sezon të ri edhe mediatik, në fund pyetja të jetë, si e shikon ndarjen e mandateve, të paktën bazuar analizës tënde. Do bëjmë një sondazh edhe në studion tonë se si do të vijojmë më pas. Shiko, më lejoni që unë nga natyre nuk kam në raport mirë shumë me matematikën, unë zakonisht futem vetëm në analizimin dhe në logjikën e gjërave. Unë nuk mendoj që këtu do të ketë batallora politike siç pati në 2013 apo në 2017. Pra, unë nuk dua që unë të kem nesër pas nesër një opozit të dobët. Pra, sepse këtu është pagji gjithmonë, kushdo që ka një pushtet mbi atë që është le të themi normale dhe jo demokratike, gjithmonë priret që ky pushtet të jetë abuziv, jo vetëm për përfitimet që ata marrin, por sidomos për dëmet që i shkaktohet vendit dhe qytetarëve shqiptar. Pra unë nuk dua të bëj, unë për mua do të ishte e rëndësishme që këtu të kishim një qeveri 71 me 69 po të ishte për mua, që ato 69 deputet opozitës kishin dorë të bënin presion maksimal
që opozita e nesër me cila do qoftë ajo të mos jetë një qeveri represive, mos jetë një qeveri autokrate, mos jetë një qeveri që jep koncensione, jep pa hesap dhe harron pastaj të rrisi rrogat e qytetarëve, harron të rrisi pensionet që herë në fund janë rritur në vitin 2010 mos gabohem, pra dhe nga 2010 i radhës elektorale. Çdo thot premtimi elektoral. Domethënë mbas 8 vjetësh a mundet sot një qeveri thotë që mbas 4 vjetësh unë do rris pensionet, por kjo nuk mund të ketë gënjeshtër më të madhe, sepse një qeveri që nuk e ka patur për 8 vjet, pra 8 vjet është praktikisht një dekadë, pra për një dekadë ti mos bësh kurrë rritje për rrogash dhe pensionesh, po të bësh vetëm indeksime të tyre për shërbimet kryesore që janë pensionistët, që janë forcat policisë, që janë mësuesit, që janë mjekët, që janë shërbimet bazë të një shteti. Pra, po kur ti s'ke mundësinë për 8 vjet ose nuk ke vizionin për ta bërë për 8 vjet, mendos se do ta kesh për 12 ose për një mandat tjetër, kjo është një gënjeshtër e madhe. Provimin e bërë për 8 vjet dhe dështohet me sukses. Është kaq e thjeshtë. Koka, të falenderoj shumë për analizën, për gjithçka ndam së bashku. Punë të mbar. Ishte kënaqësi.